Valoj që era me fry, unë e tutna si po bje kulmin të. Kërkes ma të madha për një shpi, tjetër kërkes unë e slipi. Jemi në periferi të Mitrovicës, komunës të Mitrovicës, ku ekipi jonë tashmë ka identifikuar një familje, faktikisht dy vëllezër që jetojnë në një shtëpi, njëri në katin e poshtëm dhe tjetëri në katin e naltë, cilët që të dy ka nevojë për ndihmë. Sipas tyre, komuna, sipas familjes poshtë, do të thotë Arsim Habibi, komuna ose zyrtarët komunal nuk kanë ardhur për të vizituar asnjëherë deri më tani. Ne kemi me hyrë rana, edhe kemi disa mërgjimtarë cilët kanë shprehje dhe dëshirën për mjë ndihmu. Ju keni me pa prej afër në çfarë kushte jetojnë ata edhe si kanë kaluar ditë deri më sot. Vështirësia e tyre më e madhe dhe kërkesa e tyre vetme ka qenë një shtëpi që tash mundi me identifikua dhe vetë pse është kjo nevojë. Mas ke ishte për një shpi jemë. Për një shpi? Për një shpi. E të ardhëna për pos socialit? Kenë, po bëhëm i dare. Jetë dikosh, po në animon, po bëhëm i dare. Për një shpi jemë, mas ke ishte. Një shpi, shi si karo, nive në ka pikë. Që kënina, që ashtu atje, që i katë nga ishën që i veqit shumë. Që i shio i madhë, kretë në ka i uje. Tu nalti të më vloj, jarësën puh, mojëm. Ai gani, o? Po, qa pensë nalti vjen shiv ka poshtë. Dhe shpia që shka me të parasave maru kje shpi? Kjo është, shpium ma u se... Unë nuk e di për shpi. Shpe kom gjetë lëme, pëllohë. Ha të në gjetë kote, ko. Ha të në gjetë. Pej babës kjo me të, a? Aha. Baba, që ta jo ka lanë... E komuna veç një sociale pagun, dhe më thamë një sociale për burën. E tjetër të ne, me sa mirëne? Rrimen e i qenë. Rrimen? Po, rrimen. Kur që të ne, po, ba mi dore në akës, po jem ka la blak. Mirë, për me angërëm, për me pikim balë. Gjo këtë si qëmë. Kena. Veç te, që të shpi, shio përna, asli përna pikë. Shpia keqe, vëlloj që era me fry, unë e tutna si po bje kulmin të, këse kulmin e ka të keqë. Kulmi i këtë në heret. Po? Borë, veç që qërëzdojti si vjetë s'ka ro borë, se me pas ro borë që shbike këtë në herë, borë shumë, këllojnë, një veç të në kishë mytë. Të u ka si u dridha ti, unë e jëmë tutë si po dridha që të e po në nëzënë. E tokë, veç kjo që është jashtë? Që ta se është tjetër s'ka. E pulle e këto kështë imbon? Veç kuna t'ja u ka bli thmive. Se s'mojna, as kështë mon, as na veç thmive ja u ka marrë për me gjuna i diti përin. E tjetër sa na punojnë, burës e kunatë? Onë... A i helpu? Kjo i punan. E kjo i punan, kjo i mëzirë, dinarë, në gjokë e të si qëm. Nëjse në gjështu ditore, a? Po, gjështu. Dhe që ka puna? Hikra. Me hikra. Pëse në konë në mëjë? Për ju në zë vështë. Së mëtë? Po, vëllo që ku jenë hapa dje u kam bile të mjeko. A ka mjekem kështu mujore që du të me përdojrë terapi? Jo, vëllo, i këtë mune të shkën që të avni këqyret. Po, a ka barna kështu që du të me ble? Po. Sa, a kushtën që mi me ta? Tje ja këshin dhe në por pa kare. E ka... E se dhe të jevo. Gjashtë. Gjashtë. Jo, e një mirë më shëndet? Mirë. Edhe qikat? Mirë, edhe qikat, mirë. Shkullë, kam mirë. A këni familje të zjerë në këmë këtu ofër? Po më në që mujtë një gjinë dhe sa ju... Allohen, po në animojnë, mirë. Po, kështu për sen elementare në... Po, kështu mirë. Hekum kështu. Si qëmë.
për me hangre, për me pjune të thash, për veshe, për mos i qëm, veç ku konon që ke shpi. Po? Kërkes ma të madhe për një shpi. Tjetër kërkes në slipe. Komuna u interesu në herë mjë... Kor. Ju më shkua, ja u kom bo fëtët. Hajtë se vina, hajtë se vina, kor si e në ardhë. Si e në ardhë me vizitu? Kor, heq. Dimnit ju më konë, me borë, bële borë, hajtë se veç për na hiqin qafesh. Ja u kom qitë kajtë në fëtë, vlaugen. E ja u kom që, ty bë në kjenar. Hajtë se vina, kor. Së ardhë kosh, ne qelë dhejrem, bële. Ju kom thonë, hajtë më rikëqeni, une nuk po kom qef këtë me ardhë, jo. Jo e kena si ka më rruje, kena na tira më ju një muë. Qështu ka muna më kanë bërë, edhe së në sy ju thëmë. Së nuk jenë ardhë. Jo, allo, jësë jenë ardhë. Derin me qelë së jenë ardhë. Ju kom thonë, hajtë këqë në gjendjen. Veç këqë në thash gjendjen, une ku po rri. Thasha, i leni ju thmine, ju thash në vlogë. Ju, e thash e onë. E kështu raportet me vlon, i keni... Po, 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 po. Aj pun të vete në tonë, që në skim, aj shpin e vetë në tonën. Po, që të katë në natë? Po, aj në altë në poshtë. Po, dhe hymet i keni ndonë? Po, aj në altë në knina. Edhe në borë, që ke hymja majtas është? Po, e ti është që e që njëna, ka që e shumë. Po. Knine juna. Qashtu e këni vendos vetë? Këni dash vetë mi do? Qashtu. Ku që ki me do? A borë e bashkë qashtu. Ski që adonë, një tru. A borë. Njërë. Njërë që me bo. Okej, na tash, visu e njëftum, do më thonë që do mërgjimtarë, visë kanë ardhë me kësyrë edhe venin. Edhe po besej që bojnë diska edhe për juve. Jënë organizu edhe në Prishtinë, jënë organizu mërgjimtarë. Cilët edhe kur vinë në shtalë zatë verës, vinë edhe e vizitojnë edhe venin këto. Që e kanë shprejdu më thonë si të shqitë. Faleminderit shumë për i tyne, isha Allah, Allah, i runë ko janë. Zotë i runë, kush më nëvët për t'i kanë, zotë i një muftë.